është mbajtur mbledhja 23 të kuvendit të Prizrenit, ku pika më e diskutuar pa dyshim ka qenë në shqyrtimi i propozim bugjetit komunal për vitin 2016-2018. Në fillim të debatit rreth kësaj pike ka folur drejtori për ekonomi dhe financa Ertan Simiçi, i cili tha se për vitet në vijim komuna do të ketë në dispozicion bugjetin në shumë prej 40.576.574 €, 1.2 milion më shumë se vitin paraprak, dhe shtoi se propozim bugjetin e fjalë në fokus të vetin ka për zhvillim ekonomin, atë buqësore të turizmit dhe në përgjithësi ngritjen e standardit jetësor të qytetarëve. Në emër të grupit parlamentar të PDK-s ka folur Gëzim Dura, i cili pati disa vretje personale për propozim bugjetin e fjalë, por gëzon faktin, tha ai, rritja e mjeteve të bugjetit për drejtorinë e bujqësisë dhe atë të turizmit. Në anën tjetër, shefja grupit parlamentar të LDK-s, Mubera Mustafa, tha se ky draft bugjet është hartuar për t'i shërbyer primitiveve elektorale të PDK-s dhe shtoi se këshilltarët e partisë së saj nuk do ta votojnë atë. Edhe kuvendari i BD-s Skënder Susuri propozim bugjetin në fjalë e quajti konsum politik të partive që qeverisin me Prizrenin. Ndërkaq kuvendarja e lëvizjes së vetëvendosje Drita Millaku tha se ky propozim bugjet nuk mund të jetë i dur për shkak se është përpiluar nga zyrtar komunal të cilët janë dëshmuar tashmë për paftësi në menaxhim të bugjetit. Domethënë total komuna e Prizrenit do ta ketë rreth 40 milion euro. Në investimet kapitale për si vjet do ta ketë 17.5 milion euro. Është një planifikim bugjetor i cili vjen si rezultat i 6 debateve që kryetari i komunës ka zhvilluar në të gjitha trevat dhe në gjitha lokalitetet e komunës Prizren, duke përfshitur 74 fshatra dhe lagjet e komunës tonë. Dhe dola këtu në emër të këtij komiteti që të propozoj edhe ato projekte të cilat kanë dalë si rezultat i debateve që ka zhvilluar komiteti për politikë dhe financa. Ka qenë një propozim për drejtorinë e arsimit që të parashihet një teren sportiv në lagjen Arbona. Ne e dim që atje ka problem me lokalitet, po sido që të jetë, është mirë që drejtoria të shë tudhës që diku afër shkollës të ketë një teren sportiv për ata nxënës të asaj shkolle. Dhe gjithashtu ka qenë një propozim nga dy fshatrat, nga Jeshkova dhe nga Gruishtja, që të sigurohet udhëtimi për nxënësit nga Gruishtja në Zhur dhe nga Jeshkova në Hoqë. Shkolla e planifikuar që po quhet aty në projekt buxhet të tranziti është kërkesë që të specifikohet lokacioni afër TEAS, sigurisht aty do të ketë pronë publike ku do të mund të fillohet ndërtimi i kësaj shkolle. Te drejtoria e shërbimeve publike parashihet rruga Nashes Tupec, ka dalë si propozimi debateve, rrugë shumë e rëndësishme e cila lidh pjesën e Evrinit me fshatrat e TEAS-it dhe Përdrenisë, si dhe të parashihen mjete financiare për kompenzimin e shtëpisë e cila gjendet në rrugën tranziti i ri ose i vjetër, siç po quajmë, dhe të pronave tjera të cilat do t'i kompenzojnë komuna. Gjithashtu të qartësohet tek zyra e komuniteteve participimi i komunës për planin e veprimit për komunitetin e Rajës, sepse aty thotë që është vetëm një planifikim ndarje e buxhetit për 20 milionë, por nuk është specifikuar për cilën qëllim është. Është e drejtë se cilët kuvendar të voton në mënyrën e vetë, por të kemi parasysh ky draft i mirë apo i keq është si rezultat i kërkesave të banorëve të 74 fshatrave dhe të qytetit Prizrenit. Prandaj besoj që këtu ka kuvendar që menojnë para se gjithash për interesin e qytetarëve. Ju faleminderit, sukses. Me këtë projekt buxhet është parapo një buxhet total prej 40 milion euro, që është një ngritje e lehtë në krahasim me vitet kaluara, por që është pozitive. Dhe ajo çka mua personalisht, por edhe grupin parlamentar të PDK-s, që është për ta përshëndetur këtë projekt buxhet, është se kemi rritje në për dy drejtori që ka qenë kërkesë vazhdueshme nga antarë të kuvendit. Për drejtorin e bujqësisë dhe zhvillimit rural është tërfishu bugjeti nga 500.000 euro në 1.500.000, po flas me shifrat për afërta, që unë e vlerësoj si të qëlluar që do të ndikoj drejt për drejt në kalimin nga një bujqësi ekstenzive në një bujqësi intenzive, që do të thotë prodhim për treg dhe do të ndikoj në krijimin e të ardhurave për familjet që do të mirën me këtë veprimtari ekonomikë.
Në bujqësi kemi kërku më shumë investime dhe është rritë bugjeti, por numëri i punëtorëve i vogël për implementim, mendojmë ne. Projektet shumë në numër dhe as pak nuk më bindin mua, që e kom analizu, se përfitimi i popullatës do tjeti gjithëmbashëm. Projektet vogla me përfitime individuale, unë e mendoj. Nuk mendoj se jemi si shtet i ri dhe i varfër që jemi, të merem me investime individuale. Duhet me qenë investime kapitalet mëdhaja, e jo të merem me 10 stalat lavve, ose me 300 koshare bletësh, ose sistemi i ujtjes përfilon fshatin. Na dim që sistemi i ujtjes nuk funksionon kërkur. E pse bash filon fshatis? Du me përmen emnin se gjithë cili fshat ka nevoj për sistemin e ujtjes. Po pse ko ka zgjedhë bash qaj fshat? Furnizimi me farë ose subvencionimi kishë me qenë një investim kapital. Nëse s'ki mundësi për një sistem të ujtjet 3 milion nëse 10 milion, s'pa ku më fillim një projekti mirë fillt, vitin tjetër një shumë e madhe e planifikume e kështu në gjajshme. Për pjesën e transitit, në disa vite, bugjeti vazhdimisht është planifiku ma të përshpronësim, kursa atje ende kemi një gjendje kaotike. Pahin detalet vogla, këto janë disa nga arsyet që ne nuk e votojmë sot këtë. Kom edhe dy propozime konkrete, nuk po jo marrë ko, po pajtohëm me parafolsin që në pozicionin e drejtorisë për kulturë, rini dhe sport, pozicioni subvencioneve të shtohet, sepse vetë fakti se ne kemi suficit, unë shmirë për mësë me kalu në suficit, këto mjete mundohë në drejtori kulturës, rini dhe sport, në pozicionin e subvencioneve dhe nga investimet kapitale që janë 17 milion e gjysë, është mirë që bugjetit të drejtorisë komunale të arsimit në pozicion subvencioneve të ushtohet 1% që i bije diku 200.170 euro, mënyrë që drejtoria komunale të subvencionoj aktivitetet jashtëmësimore të nxënësve në përshkolla. Besoj që këto mjete nuk janë të pa mundshme të transferohen dhe do t'i shërben përveç uljes së suficitit edhe punës më të efektshme në përshkolla dhe institucione kulturore. Blen për të përshëndetur dhe për të përmendur rritja buxhetit në dy drejtori të cilat pretendojnë rritje ekonomike, njëkohësisht pretendojnë përprizrenin dhe besoj që deri diku do të zbutin dhe do të krijojnë parakushtet zhvillimit ekonomik mirëfillt të qytetit tonë. Jam i bindur që sado pak që është kjo rritje e buxhetit të këtyre dy drejtorive do të gjeneroj vendet lira të punës dhe punësim për të rritë, sidomos në aspektin e ekonomive familjare për mes drejturisë bujqësis, ku kanë mundësi të rinë tonë të angazhojnë dhe njëkohësisht të kryojnë edhe vene punë dhe të mina materiale për një jetë më të dinjitetshme. Me gjithat, qëfar do dokumenti të pregaditët, në qëfar do ku, nga qëfar do njerëz, jemi të bindun që nuk do tjetë dokument pa gabime, pa të meta, nga se vetë jemi të tjilë, vetëm dikush është i përkryrë, kurse gjithë tjilë kemi të meta. Menoj që është për të lavdru në gjdo aspekt kjo, po të metat kryesore të këti dokumente janë si pas nesh këtu. Shumë pak është menue në shtimin e mundësive, edhepse po pretendojmë në zhvillim ekonomik të Prizrenit, në shtimin e mundësive për ujtë pishëm për qytetarët e Prizrenit, në komplet edhe qytetin, po edhe shtririn geografike të qytetit Prizrenit në fshatrat e Hasit. Grandi qeveritar ka një rritje të lehtë, si që thanë edhe parafolësit e mi, por paramendoni sa lehtë është kjo shifër. Rritët bugjeti veç për 856 euro. Për vitin 2017, rritët vetëm 71.479 euro. Për vitin 2018, rritët në shumë prej 330.121 euro. Në më thanë, për 3 vite, qeverisja për komunën tonë kap shifrën 412.466 euro. Pra, as gjysë milion euro nuk është në rritje për këto 3 vite. Dhe thënë më kjartë të krahasojmë, dhe më thonë për këto 3 vite të arshme, për kokë banori, sa ka qyteti Prizrenit, rritja vjen në 2.10 cent për kokë banori.
Ne mendojmë që qeverisja komunale ose s'ka pas projekte, dhe besojmë shumë që nuk ka pas projekte, ose qeveria qendrore ka dështu në rritjen e bugjetit të Kosovës në përgjësi. Pra, thënë më qartë, deri në vitin 2018, administrata komunale nuk do të ketë rritje në paga, dhe jo vetëm administrata komunale, mirë po të gjithë ata që marrin paga nga ky bugjet nuk do të kenë rritje. Propozoj që parku i biznesit të shpallet projekt me prioritet. Qyteti i Prizrenit apo komuna e zhvillimin e vet duhet ta planifikon në burimet e formimit të kapitalit të ri. Nuk jam i pajtimit dëzvaritët realizimi i projektit të parkut të biznesit. Ne po e shofim ndarjen e bugjetit për realizimin e parkut të biznesit, në më thonë 2015, andaj po vjen 2016, 2017 dhe 2018. Faktikisht, si pas planifikimit na që po e përjetojmë, ky park nuk do të realizohet edhe në 2020, por ky park do të ka një prioritet. Në regullë është rritja e bugjetit për drejtorit që jo në rritë. Plotësisht po pajtohëm. Por, pa rritjen e zhvillimit ekonomik, pa hapjen e vendeve të punës treja, nuk ka zhvillim asë në kulturë, asë në turizëm, asë në shëndetësi, asë në arsim. Andaj ju lusë, të jepet prioriteti edhe tollat që jo ndo për 3 vjetë, të realizohen 2016, edhe të përcaktohet një datë, kur mujmë me planifiku hapjen e konkursit për ndarjen dhe përgatitjen e hapjeve temelave, trepartave për prodhim dhe për mundësin e hapjen e vendeve të punës treja. Pas një debati 3 orësh ku kanë diskutuar gati të gjithë kuvendarët, të cilët kanë paraqitur kërkesat e tyre dhe zonave prej nga vinë, me 23 vota për dhe 14 kundër nga këshilltarët e pranishëm është miratuar ky propozim buxhet.